E ka thonë, ku është kushtrimi, gjerë shtu e ka një dhe Labinot Rexha, ka thonë, ini kon, vlla, chill, relax, e ju keni gjujt Lapit, e keni po Lapit se veti 18 ju keni No, no, gjujt, no, no, no. ku ka Arludu ju ka shku ku mirë gjujtu, me nëse Lapin. po gjujt No, ata. no, no, u gjujt Lapi, Lutem, u kona debatet që qua. unë e ti kena pas, atë kujtojt ai ty fol për Ju ka Adem Jasharin pëlqy. aty jashtë, që unë i Ajo thosha ka Londrimit, pëlqy, rri mos ju u përzi, Pa, mi kujt- sepse a më kisha kujt vetëm me ti? ty. Kur unë e kam bë debat bashkë me dikan me ty. Qa ka të keqe këto, gjithë se cili le gjuhet. Edhe mendim tim, mendim Gjithë se cili le gjuhet. Okej. Po. Unë e kam pas, ma në fakt, A ma, keni pas chill, jeni konë të sigurt loj, si keni nominu asnjani si Në fakt, a ke dëgju Tonin kur ka dalë? Ta baj një Kur pyetje. din ti? A ke dëgju Tonin kur ka dalë? Kur nuk rrezikon, rrezikon ma shumë, Ludo. ju jeni më të rrezik Ludo, kullit tash. Ludo, një sen, Ludo. Bravo! A ke Ludo, dëgju Tonin pasha kur ka dalë Zotin. çka ka thënë Toni? Prita na të qysh prapë ban tjetër. be. Shko sot? E hane. Kur thotë Tani tjetër kam na zbulu, kam na demasku. Mundet sot ose tonë. Ose premte. Vallaj rrezik ti ki që dy javë ditë këtu. Une? Gjithë se jo ti, po gjithë se cili. Ja, valla, Se çka pret kam, valla. rrezikin. Keni mu çudit, keni mu çudit se çka komendon. Veç mos mendoni se mundet mu konë finalja. Më kapi Ludo, paranoja. a di qysh? Më kapi Unë paranoja. besoj të ajo që mundet mune S'ka finale O, Ludo, tashni. O Ludo, unë besoj shumë të ajo që ti po thu, që kena mu çudi çka ka me ndodh. Po veç e di se çfarë do që ka me ndodh, s'ka me ndodh pi te, po ka me ndodh pi nive. Okej, bëj kjo. S'ki Dinamik. me kriju sen, ki me kon prapa sken, si zakonisht. Ani dinamika. Amo, Luda, ti a këshyr debatet? Po. Debatet kuna. Po thom ti që po cek prime-in e Po debatit. jo, unë jam të thonë për finale. Okej, veç ta baj një pyetje. Sa Po, amo, sa debate Li flok. me Bleach, Sa po. debate- Po e kishin harru Bleachin, s'di qysh e gjetën. Mos po Po shko mbin. pyeti. Ludo? Jo, më çaj. Është Bleach Këshyr, a, Blanche. a t'ja mendon që për shembull një që krijon debate, i do të thonë s'do s'do të më shku me dashni në finale, do të më shku edhe ty bë debat apo jo? Hajde, shko A mendon pyeti, ti që ke pas më shumë debate se unë? 100 herë. Jo, bre, Ludo, se ti e 5 javë kjo, ma vonë 4 javë. A di çka është diferenca? Po, mos bëj gara. Që ti Që është ti debate ma shumë. me Labin për shembull s'ke dalë në debat kur në prime. Që kjo është E, ta baj veç një shembull. Shumë pyetje Ta baj vetëm një shembull shumë kështu. publik Unë janë me të do Londrimin pyetje. jam dalë të bë debat. Shkoj Unë se me të Elionin, Debat fals. me Elionin, Cili debat fal? Ti marrë kon real. Qa ka do Jo, ti edhe për këto thash skin. Ja, që kjo kon real debat, O ama kon kon- 100% real. Edhe të bicikleta. Po që ti e bën këtë shahmat, edhe tina dhe vetvetes. Ku? I të dytë. Ku? Qa debatën që keni pas të fortë. Çfarë shamati? Po ti i tha këtina se Po. e dy muj ditë ki lut loj vlla, i ki lon hapësirë, O do i ki ti e ka i ki fol me shfrytzu dy fjalë femra. tua që ti i thu pi gojes tone. Ti ma i tha, çka Unë thotë? nuk e kam një Çka të ti ke thonë ti? përsëri ty Çka fjalë. ke thonë O Lavedri? zemër, ti e kishe qitë problem. Çka Për ke shta thonë ty ti tash e mas Lavedri? nuk besoj, Po, çka edhe ke- nëse vjen më tha qështu qështu se ti Po, këtë çka i transformon thonë la- senet ndryshe. Çka thonë Lavedri? A e pa ve lavanderi Çka çka ke kem thonë? fol? A e ki pa çka kem fol? A e ki pa çka i kem thon prime? Dy muj ditë loj, dy muj ditë hapësirë, dy muj ditë e ki lut qitë loj, se t'ka pëlqy, fjalët e tua. Po, okej. E tash çka me bo tash? Po unë ti ti kon pres? pjesë e kësaj lojës. Ti e ki ditë çka ka ndodhur. E ki shfryzu Lodrimin, Klodi, Klodi Lodrimin, sepse Unë kisha ju pas që me ditë Klodia e ka ditë që unë e kom ditë. Që Klodi. Jo kisha pas qef me ditë, a ka ditë Klodi që Londrimi e din që Klodi e din që u kanë Jo, jo, lojë. jo. Po fol me nërë, a pranove ti se loja tina u ko loj dy muj ditë? Nuk ka qenë real? E ka thonë kë, jo unë. Jo, kur s'ka s'ka thonë që s'ka qenë real, është ndryshe. S'ka thonë që s'ka qenë real. Ka i bjen ty Se si është kur ku loj, jena për Benitën e me dy femra i lënë hapësirë ka femrën jashtë. Jo, ky që ka në lanë me nën kuptu është, kishe si pas ti, one edhe qikat, të tret e kemi shfrytzu këtë mënyrën e pëlqimit, kaq. Bravo. Po, A pozitive po, për ty si pas? Jo, prapë se prapë nuk jam ja ti mendimi, po në njëjtën kohë nëse dikush e më akuzon edhe ti e konfirmon akuzën e tij, ti jo këtu akuzon edhe Benitën për atë pjesë. Ama ti në një farë mënyrë jo të mundu me shmang Benitën për asaj pjesë. Pse? Sepse ti akuzën që e ke ngret drejt nesh, Benitën don me majt jashtë që me pas hala hapësirë për me manipulu. Jo. Po. Po. Akuza jeme është se Po. Benita besoj se ka ndjenja real, e Eliona ka nis të pas ndjenja, po fillimi ja ka nis Tana të ma bëni ju pse fol jerën e pse shellë. Pa është Benita ajo që ka fillu si loj këtë pjesën e pëlqimeve për meshkuj. Po, Më a fal. të çfarë ëndre Apo e kam gabim? Larg po fjeni deklu. A kam gabim? A është Benita ajo që ka Betohe. fillu këtë lojën e Ti pse pëlqimeve me qysh meshkuj në dit, fillim? Do diçka thotë që ka pas dy dit. pëlqime. Nëse që jeni kon tu do bo debat. Do të thonë këtë po thotë që Benita ka qenë më real kur Benita realisht e para e ka fillu këtë pjesën e pëlqimeve për dy meshkuj. Benita besoj se është shumë më real si Eliona në gjithë aspekt. E unë ty çdo automatikisht s'ka për bazë. Ama në njëjtën kohë unë mendoj për shumë momente që dikush e ka pëlqimin, Eliona edhe ka shpreh. interesi mos mi hup ju dëve, se mi hup juve dëve i bjen komplet loja. Ju dy e keni interesin me majtë Elionën se dini se pak ka pika jashtë edhe. Me qëtë pëlqimin e, O, Ludo, me të pëlqimin, veç me të pëlqimin e Klodit, mundi me hin prime, O, po Ludo, ma janë veç lodhë një dhe sen, gjinja me mos ta, e- ti a do që me ta- lodhë o, gjinja me Ludo, lojën e juj? qe, qe, Kur kur me lojën e, Ludo. e limit edhe... Ludo, veç një limit sen, a do edhe- me ta thonë veç një sen. A i thanë, Masi Olta. veç pikrason që të sene. Po. Dy herë ka dale preferu me Eliona, Ko drejt. dy herë kom dalë unë. Ani, unë pse ka marrë dhe unë s'kem dalë ma. Qa, qa, veç ta kallzaj, se s'ka pas Pse ka preferu marrë? mo, s'ka pas. S'është zgjedh kur kush, s'ka s'u Po se se u ftof loja tash. Që tash të çfarë justifikime? Masi po thu që po rrim Një herë, qa ka fitu Eliona pi publiku tjetër e ka fitu Stone Castle, ata? Unë e fitova të pianos. Ani, drejt. Masi veç po do m'ja nis. Ani, shko do më thonë. Po dhe po, pse kam nevojë me nejt me Elionën për me mbo mu të fort? O vlla, rri me të se më rrijet kom nejt prej fillimit. Jo, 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 Po, jo, po, t'ko që kjo është benon. problemi që juve... Ama Ludo, No, një gjo, realisht, na tre kena nejt, para se mu shprej dikush favorit, na tre kena nejt bashkë. S'është në rregull, apo Ku kupton? venon? Po unë e kryet prej ditës parë, vlla, kena nejt. Nashta po, nashta Po mundet ku- me na penalizu, mundem ja pa hajrin, po atë sena Na realisht A je ti kur, a e i ke di. këshyr ti Big Brother? Me raste, po, se jam konë punë. Ka të drejtë. Po. A je ti pjesë e Big Brother si Londrimi, a i njohur si Treshi Përshesh? Unë jam si lëndrimi. Ma shumë aktual je sot, ma shumë i njohur si Treshi Përshesh. Shnosh. Si pas teje, Si pas logjikës. si Po pas edhe, teje. edhe nëse njihem si treshi për sheshe, mas ti pe merr si shumë san keq, njihem Jo që san kemi keq. dhonë, njihem besoj që kemi dhonë energji të mirë, energji pozitive. edhe pak fals. Kena jep, kena Si pas teje. Pse je kaq Po pse pesimist? opinionistat kur katër je prime kaq arrest kanë thonë pesimist, është o, shoqëria Ludo, që ka rrjedh po. natyrshëm, kjo është diçka që s'ka ekzistuar në histori të Bigut. Është një shoqëri që ka rrjedh natyrshëm, edhe prapë se prapë na jemi tu pas debate. A, shoqënia mundet më konë në... Bravo, stash folëm mirë, shoqënia mundet më konë. Po loja që e keni lujt janë O, luj. pasha zotë. O, bil Valla këshim bo Ludës, luj. diçka me të thonë, ti Po se mendo s'keni çka pas dush. qarë pa po diçka, se s'kishi do qëre. Jo s'kishi mujt këtë bigit me shoqëni e me dashni me dalë prime, se ishin lodhë. Ata bëjnë Që pyetje. është shembulli Prit, prit, parë prit. që edhe mu Prit, nga. Londrim, Londrim, la, la. Eh, Londrim. Ta bëj një pyetje. Po. Unë e Londrimi pas kemi luajt një lojë për me dalin prime, okej. A tha ç'është? Bravo. Të lutem, rrim këto. Vetëm, do të thonë, një muaj, e dy muaj, vetëm një herë na ka dalë një klip funny mu e Londrimit, për ndryshe, asnjë klip nuk e kemi post përbashkët. Edhe A, dhe për tjetra, shka? edhe tjetra. A dhe për shka? Se normal, se qatë lojë se keni lujt jo, kundërshtarët ju kanë gjuhë qatë lojë, e juve ju kanë kuvenu një mujë e gjysë. Ata i kthy ki lujt lojë me O, Ludo, po çfarë Atë do loje? të thonë të kemi të luajt lojën vet. O, o, Alo, Ludo. alo, alo. Po ky sot që jena të luajt A di përbashkët. çfarë problemi? Se Po, është vetëm me Labi, ty, e? Apet, apet. Labi ka pas akuzë personalisht, jo loj, akuzë që ai e asje. Ti arë që ai që e tho, që e arë dhe ki thonë na e kem loj. Loj. Me Labi na e kena zgjedh shumë, ai e, e ka vazhdu veshësh e Am kështu, ke thonë jo ti, loj. am ke thonë ti Që- Ludo ka zë drejt pasha, na sa kena te pru pak. Po Ludo çat kom thonë tavolinë bukë se Edhe keni lojë. ta kem lujt. Për shembull, na Nëse jena ke po- lujt, e pse rruta ta Unë shtrojnë? nga- Që keni nga- lujt nga- lojën. nga- nga- nga. Unë thosha këtina janë të ta lujt lojën. Nga, A ne ka po Sa nami, herë e vi pse ke Ludo? e pse rrun shtratat? Nga, o Ludo, Qose po- çaj loje, po, pas po, atë sa herë duhet me ta përsërit o vlla. Kam dashur rahatin teme. Allah, Ka është ku qipi dhe më shtratit, Allah, po, është qa mi finale. bo tash? Është finale, sikur unë edhe ti Jo, që po gjumi. për të totë fake. Është finale. Tash edhe këta Sepse kanë me ndroni pas. shtrat, do të kanë thonë me që pas- jeni. Shtratin e droni Kam me pas strategjinë e debatet lojës. Jo, çe ko forta. problemi pse u ndru shtrati? Çe, uli, uli, se ta Se kallzoj. të ka letra, Jo, luje jo, me jo, të vete jo, se jo, jo, na jo. thamë në Hajde, kreqe. okej, përveç asaj, çe pse u ndru shtrati? Po. A e keni ju problemin se sa herë unë e Klodi debatojmë, që e kena një raport, për shembull, e kryna që ata dup dup dup, s'folin ndoshta gjys dite ose kështu, edhe apet si apet dorën ja japim njëri-tjetrit dhe vazhdojna. Sa tërë- E para. Po. Po, bravo. A e ke Në shtrat, Pritin sekondë, ai sa di jena duhet- shku me flajt, nëse s'kena fol qatë ditë, tu e shtru tu asi, ma ka lëshu na i llaf, ja kom lëshu na i llaf, ja kena nis me keq, ja kena thonë çajna të bosës, s'po merrem seriozisht. Po. Edhe it's time to play alone. Si Në to play? Ama nuk të luajt alone. Në atë aspektin që mos të rina për shembull. Ma Ludo, pse po të deri nati që debati jon au, Po, e kanë mos quajt rina që debatin ka më të shumë- mirë, më të ashër, më të pastër No, no, bigut no, drejt thjesht mos finales. rina që ka shumë E ty s'ka bashkë, kanë thënë po, kush asnjë. tha? Se gjë me Tha tana unë. Po, ne tana, sa mendim. që një debat s'po ta merr O, kush ta ne seriozisht. mendim, apo. Mjafton sa me djeg ty. Ne mendim. A sa me djeg Ne ty. mendim o A sa me Olta. djeg ty. Më të luta. Ai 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 Ama kur e jep Ajo- një mendim në favor të tina, Po. A mo ne vazhdoj alo e të gjut, e të gjut, e të gjut Vazhdoj, Olta që tha. Ludo. E, Ludo, Ludo strategu, Ludo, Ludo analisti. Mendimi që e, unë Po ne mendimin për shta bre bona ditë që që Pyetje. që jepe një kompliment. Prishtina rënd të ka. Ti ke Jo, një jo, paranoja. që tre mujka. Mas prajmit e lëviz të komb, natë kështu rritë ty lëvizën shtrat. Ta, As shumë valla, kam ta, ta, paranoja. ta, Ç'është ja ta, bëj të ta, kombe? ta, Ç'është ja ta, bëj? Javën meti të ma bo Olta Ludo, ta, nesër me do frikë, s'ka. Olta, Pyetje pse ty. tha Olta ty që du me të pas shok jashtë, pse tha jo. Shqyqyr që ta jepi një kompliment që i fluturove pak, që e morë një par energjie. Olta ka qenë vetë Big Brother e dhe mirë shumë që shka Big Brother. E atër ty droni luje lujën droni? vetë. Vetë. Atër. Çka do më thonë ajo? Pasha zote se maj men mirë të shokun, që ka pas Luje lojen Vetë ke hi. Vetë ke hi, vetë luaj lojen. Qa është? Çka i pjen ajo? Ai ma shumë një rikujtim që luje lojen. Okej, po vetë s'ki lujt. Te ti a erë motra jote të tha, kujdes, ruju, mos shfryzohesh. I bjen ruju pi treshit për sheshit Po, se a erdh baba jem e përshëndeti Klodin edhe Elionën. Qysh e përshëndeti? Përshëndet ma Klodin, pa e pa Klodin heq, të na kyken mas dere. Rregull, po përshëndetës do më E tash ti familja nëse kish pa na i sen që apo mendon që na kishin përshëndet? Ah, shumë interesant. Business, Jo, jo, në biznes, kur ka ardhur Ja, nona ja. e Benica, i ka Biznes, thonë, a erdh nona e biznes. Benitës, këshyr, një Po, sekond. hajde, Një merri prind, biznes no, no, nonën rri, e rri, Benicës. një prind, kur e shet diçka që është gabim Ludo, Vallaj, ta djalit jep vet, sinjalin pak vjen më këtu, herë. e jep sinjalin, e qyta ka Prindi thonë, ta a jep. përse se një ka paton. thonë ki kujdes. Kur babën se kam gu për, kur u kom puna emocioneve. Me pas gu në babën tem, unë sot isha frizer, 3000 euro rrogën, ne Jo, jo frizer. Ku e kam shit sallonin e parë në O, Prishtinë, Ludo, i me fitoj Atë kjo veti bjen mos më mos më ndiku prej gjanave Gjithë tjera. respektin, tjetër lidhje kiti me printoni, Mas tjetër ka mund, vitërturit, tjetër ka kë. Ko lidhje Ku e se din prindi ti- e këshyr pi po emocione, o thot, u knaq lundrimi me Klodin sa mi janë të qu. A, do me thonë, prindrit e këtij, e motra eme që në kam budallej që Jo, nuk din me budallej, nda e këshyrin- emocionin prej Unë s'thash budall, reasoning. E budall ti. Unë s'thash. Po jo se- Thash, e këshyr me emocione. Po, në njëjtën Une- kohë ti mundesh me këshyr me emocione me Out of the vepru me box, tru. Jo, out of the box e këshyr dikush tjetër logical. E juve që ajo ju damton. E ti e këshyr logical. Po. Ti që e kundërshtari jonë. Po, logical. E, seni maj mirë shka e ka shtina, edhe seni maj mirë shka të ka do ty, u kon, kujdes, se zemrën, zemra jote shfrizohet. Mirënjohja Okej, jote po na- shfrizohet. na- Ajo i bjen se Lundrimi edhe Eliona janë të shfrizu. I Okej, le të jetë ashtu. Ku Okej. kush hum pikë, E. unë apo këta? bjen. E, me këshy drejt e, ti. Pse unë? Po se i kon, se i kon jo i aftë me kuptu. Kush të Se kon je jo pa i aftë sherr, me kuptu? je pa sherr. Edhe Klodin kofti pa sherr, Jo, të, të E raportet e... Lundrimi, Nuk di. i ardroni, O vlla. informacioni më i forti para dy muje, edhe i shkruan. Vet ki hi, luje luen vet. Po normal o Ludo se këto një A, mo, ti njoni se ke ka me lutur. fitu çmimin o Ludo. Po qysh ti po thosh keni me shku jo tren finale, qysh e loja vet? Në fakt ti the. Ky tha. Jo, ti the. tha, pishtu, Unë thash hajde ndat zoti inshallah po shkojmë. S'ka logjike. Çka? Ço, a di pse s'ka logjike se s'keni me shku? O Ludo ti je fan si ma A i di pse madhi, na admiron në heshtje, betohem. Okej, mendon ti. Jo s'mendoj, Jo, e ke thon vet. Jo, jo, e E ke keni, thonë a di vet. ku, jo, një, a di ku o problemi ju i ma i madhi? A do më ju ka të drejtë? Hajde Ludo kallzena. Se jo vetë si cili, otja, do më thonë otja fut gropën si cilit. Do më thonë, njani për juve treve ka me shku në finale, të dytë s'ka shans. Edhe me shku dy në finale, njani ka me damtu tjetrin. Se se jeni shumë Ludo, emocionalisht. o Ludo, me tjetër. gjithë respektin. Jo du të më rujt si cili për vetë vetës. O Ludo, me gjithë Pe- respektin. tjetrit. O Okej, ta Ludo, zë me shembuj. Sa debate ke pas ti me Elionën? Që të kanë dalë, i ke diskutuar në Prime. Ja pes. Pes, i ke diskutuar në Prime, Elionën? pes debate me Elionën? Po, pes, Jo, s'ka jo. Jo, dalë. e ki pas që a ki qitë kablën në fyt. Një. Po, që të ka, po, Një. që ka- Ku jam bo E pes? une, une kam pas katër Prime me ta. Bravo. Tash ti Sa knej po mirë mësuaj, fole. jo, tash ti po mësuaj knej e kam Jo, pas jo, jo, lojë. bravo, se sa mirë Ama ti fole. të kohë, nëse ke Se sa debat mirë nuk do me fole. ta besu, A di thotë për e ke Që sa mirë fole? No, bre, vlla, je Katër gabim. prime e ki pas, Tu sharu. edhe e ki kuptu, Çka? se që kjo loja skema, fake, Po. hin prime, gjysore investim dit, prime, ky ngati pisa bojë të janë prapë, brr, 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 sin prime, ti ki hi. Po, që të sena ki thonë edhe mu. Bravo qoftë. Po, ti Ja, ke- ti ma shumë kjo thonë. Ja, ja, ti... Na, tash e ndryshoj, Që, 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 tash e Ti vun ndryshoj. ma shumë, për me hi prime, ti du të me thonë ma shumë, ky ma pak. Aty të jap drejt. O, Ludo, po Se, tash gjithë tash ta ka se cili zë, ta ka zë, zgjedh- Atë ka zë. E, e çfarë loje bashkë të kena të e puna? Jo, jo, gom, gom, ç'është është. Po hiqe Bretina, se as as ti gjë nuk Jo, jo, përputhet çka jo, flet. jo, jo. Pasha zotës përputhet. Klodi, Klodi or e ka kuptu se pak me bo, e gjo ti ke thonë, nuk të ka thonë, ti ke thonë, nuk të ka thonë. Po ti benit kështu ti ke thonë, ti ke thonë. Po bën ke xhelozu, ke lexu. Prime. Ani bravo i koft. Qa mi Gjysmë. No, no, Ludo, ku ti benit, ti benit, lutem. Ti benitën vetë e ke nxit për me hin këtë situatë. Lodrimi duhet mu çun sa pa. Ky vetë e ka nxit benitën me hin këtë Lodrimi situatë. E bëj me shumë kënaqësi, son çat mënyrë kum zgjedh, Po, unë jo, prej ja kam fillimit e thënë kum shumë thonë. sene. Lodrimi, ço dy orë, e lifton, e lifton për me hin prime. Lodrimi, jo se du mi... Ky, A është ky gjithçka e thonë, do prime-i? të thonë shumë ma shumë për me hin prime. A e është gjithçka ti- prime? Unë ta ceka Jo, prime gjithçka veç sepse prime, ti vetëm përmeni prime, No, tash ta thotë po unë e gjithçka përmena se ti the do të me Pa pas le, debate, bre, bo, se nuk të mundesh me gjithë shku në fund pa pa mos debate. ik, vlla, Unë ja, po ta ja, ceki ja, shembullin e ja, ja, debateve ku kam e ti po ik prap. O Ludo je kot si tu Jo, folë jo, vlla. gjysor investim prime. Halal të kohë. Kështu ki fitu, bravo. Kështu je maj fortë si one. Me gjysore investim, dit ki in O prime. ti fole për debate në prime. Ti vetë e ceke. Debatet prime ti ki fitu me lojën skem. Au. Me fej. Ludo, çka është skema? Skema është në... Ludo! E... Ske... Qashtu, qa ajo skema? Skema është në e planifikume qysh me lujt. Okej. Ap, ap, arap. Edhe unë e kam sot, ajo Alba që më ka bo dje ka ardhë të shtratim.